Po jo ba, as ma gjup nuk uaj, jo shok. Ja jam, as ma gjup nuk uaj, më të kallzoj diçka. As ma gjup i pashalloj nuk ban shaka po marrë yni. Në diçka. As ma gjup i Indisë nuk ban shaka po marrë yni. Ai është asi qergori I kujtojnë para lufte, do qergorë që janë konën, me dhe strojca, me dhe tepsinja që i lypshin. Qasi qergori është ai? Arën qergori. O Arën, Gjoka, ta qifsha qergorin e nonës, që del lypti me tepsinj e me strojc, Ta qifsha kundragjinin e nonës të vjellë në Britali, rrypa e të vjellë këshnë të lëkurës, të shit rrugës për bukë, e të ka përzonë Kën grus tonë se e ke marrë gru me qikë hazër, ta qifsha familjen, ta qifsha Arën, qergorin e nënës të atë, të qergori kari ti të gjinallë ma gjup më të thonë, ti as ma gjup nuk je bre, po dhe ma gjup nuk bojnë shka ban ti bre, kurrë për jetë nuk bojnë atë shka ban ti, po ti qergori kari ti Arën, Arën qergori, të lypë në TikTok me strajtë se me tepsinj, pidhi rëbët vetë, qergashi kari të aj, qergori mund të aj, Mos më kallzoni e mu qergorë është, a? A? Po më marr qergorë që ja lanë në pill. Ai u qërë loze. Nëse nuk e kam me krejt, ata që më përcjellin mu nëpër rrjete sociale, kush dëni banëm qëtu follow, se unë me akundin e madh nuk muj me hi një 7 ditë 8, se di, s'muj me hi me ato live. Leje Sani, leje, leje me të komentojnë çka duin. Vetë cili shon qi motrën bllok. Leje çka thojnë këta. Leje se na i kena rrojt fell. Varan Gjoka. Më ta pas nxjerr hokin me të rrehne. Kishe thonën që më kanë gërrith, nuk më kanë rreh mirë. Kishe thonë se kam i mytë kejt. Po mëse të këna nxjerr na, me degenerim, më të po këtë familja bëta, më të po çfarë burri të këna nxjerr ftyrën për jashtë ta qifsha breshkën e nënës, ta këna nxjerr kryt pisamarit breshkës. Ta qifsha nënën e rënë gëj, ta qifsha, ta qifsha breshkagjin e nënës të e majtë kryt mrena të në samar, ta këna nxjerr kryt pisamarit Qifsha në billë, kujteshe që po flena në gjumna. Hajde boj shqiptarët, tonë që të djemë qëtu shka janë, të kanë respektu dikur ty. Tonë që të qëtu shka janë, të kanë respektu dikur ty e. Deri që ta këna hjek kryt pisamarit breshkës, ta këna qitë për jashta, më ta po këtë bëta, edhe ta kanë po këtë bëta më në pidhrëpsh. Arën Gjoka Të vu gjoba prej Dukagjinit Shkodrës, të lëpi kamerën, me një 11 vjeçare, me atë karë parru kur, 20 santin këtë varë të në pa u la kur. Pë, ta qivsha në lëkën krye, ta qivsha. Vëllaj, ma mirë u ko me pas mytë se me abo që të A? Unë e për ju kallëzoj kështu, Gjinit Shkodrës njerëzve. E që ka fliq Dukagjinin e Shkodrës e Shkodrës. Shumë ma e drejtë u ko me myt, se sa me abo që tonë që e kom bonë dhe kremi. Se me pas myt, kish me shku, kish me majtë burg. E kish hongër dhe, kish me thonë gjinë të hongër dhe për trimni. U konë trim edhe kanë mytën. Vallaj që po tezë që shë këna bona, Vallaj nuk e lanë as drinës, kur, kur farë reke nuk e lanë. Kur farë reke nuk e lanë. Boll mundohet me nxjerr justifikime për karin, ja famshëm, ja s'famshëm, ja gluja ti, gluja këtine, po nuk i lezë në të sa nëse kush s'ja që e rëp, më mirë me fili. Sigur shumica keni fëmijë qëtu. Edhe besoj që secilit që më ju prek fëmija, normal besoj që edhe mos e pos buk me orë, që në ja bani një grrith tjetrit. Edhe normal që ju nuk mirrni me asi pshurrona pedofila. Po e në që u rrëshja, a, arun. Në shaherë me çiftelia, po mi me knu një kongë Aronicës. Po shka po thamë në vrasin njerëz dhe lopër aty. Po ku pi gjan e ke benonu këtë qika, i gjan pa nan pa baba. A i gjan do të pa, do femna të pa mbrojt në këtë pjellë nënë. Baba ki i gjan do thëmin tjetë i mërëv. O Aran Gjoka, du më ta bon një pytje. Unë ty ta kom lli karrierën, ta kom shurrën ftyrën, edhe ta kom lli gëjnë, edhe ata ta kom shkullavën gëjnë mirë. E të një, që që kanë po këtë bëta. Po, ku pe gjanë që të qikat kanë 11 vjetë, që ka 12, ka 10? A kanë nëna, a kanë baba, kanë e kanë gjallë aty? Apo pe gjanë një të mëre, E pe gjanë do thëmijë të pambrojtën që janë. E pe ban ngacmim seksual ti nëpër kamera, mër pedofil mundit, mër, mër, mër dhjepsi mundit, mër tuci mundit, mër pederast mundit, pederast mundit, bëthagji, hërë bëtha shkyne, ta qifsha bëth shkëqtin e nënës. Nesër po dal pi live-in njëherë, kur të bëhet hëra ka nëntë, ka nëntë kësmet, du të me hinje, me ja qitë një pjesë një videos, që e ko ma trejën, edhe, ja, dola shok, se unë, dola se i kam 100 punë, vllai mirë, i kam 100 punë, të unë e dini se s'rrinë 24-7 në TikTok, unë dita me hi me lu lojë, që të që, kush do me bo follow, bani, po, Kush do me bo follow, bani qëtu se s'mo janë në me hi. Që atëherë kam nënë të ora, kam jetë me hi në live, me ja qitë edhe një pjesë një videos. Këqër një burnine, halo. Ja s'kam vakt lot që tash, ka lënë mirë, respekt për juve, e ty arën gjë ka të qipë sharë. Nuk di qysh i kthehet njerit për mas. Nuk ka degjenerim më të prej mbes dikush. Nuk ka degjenerim edhe më të rej dikush, se që maj furë se ti edhe të rej. Po degjenerim më të qitën pjesë të turpshme përpara botës e burri 50 vjet me zgjatë gjuhën para kamere me një thëmi 11 vjeç e më të poe këtë botë këtë shqiptaria e me dalë të mi thonën që ti u vetë gjë njerëzve ti nuk je në gjendje buk me një borkin tanë mër pederast muti Me atë kartë cëpa cëpa që i kështë bu atë farë bibilushit vëgël të i ro, që ka që leshit, s'të po ke kari pi leshit. Pë! Ka lënë e mirë, ka në në rashimi. Pë! Ka lënë e mirë, ka në në rashimi.